Që farë moce Qa të, qa të, qa të pritna? Qa të pritna se dej që të boll, tash unë në shpesën i qej. E. Më se pishes ti që po citë shkejtë. Është moc si koli. Qëre, me... Është moc, ama ngon si koli. Uj, ti reja jam. Jo me të kop, jo se sën qënë. O, sën qënë. Sën qënë se pe midi si kur qysh nuk o. Ë, shkoj për Ja, një. pe midi si kur qysh nuk o. Në se janë të folë burra tash. Kur folin burrat nuse do të gojnë në Qa është? fil. Ti po thot më që legojnë. Që, stiq. E, udha mor ju kuft, ishallah shkoni mirë. Djolin po ta lon me veti e merr, tu që bobit kur shkesh me spori, do të më ditë ç'është më sjell. A bab, më të gjunga konona. E, shuim që legojnë. E, të fola i ban nonës shumë. E, hajde ka dal dole. Mu gut, mos u gut, një me kerr nuk jeni, po mu gut, mos u gut, një me ngo, mos kani. Ku shami, jo, me Nuse. se s'keni kalsu. Shimi me babën, oh, lum boftë baba për ty. Zeq, Valloj, Aj. kam me marrë mu. Gam, Faleminderit që keve, më na pru nusen, edhe Allah i leru ma djolin. qyre, Drasha mia no. një natë pilona zuj. Pa, një natë, një natë. E, një natë, shkon e rëni një natë. Kënosh një natë, ha. Dyja, a u kry, do me thonë vendimi prerë. U kry dy, a po ki qef me babën dy natë? Po baba s'ta prish ty. Ja, shumë tash më se te prë, ti baba. Ja, se kime orë tash nonës këtu me një musa, unë jom lodh. Se mu më duket që jom po rri lodh. veç vet. Tash pa ty në shpe, nuk më i rrihet. Hajt me Allah babën. i leru jo. Hajt me dorën një herë, ha. Ruju nga e nonën. Oh, oh, Po, poz fort, i boba, ku po, bret, ade? poz boba. Ha. Hajt, ka dole. Jo, be se ju. s'pe Hajde rrafsh tushi që bobit, apo më thu, të nga tushi bobit. A dhe më më përshëndet pak? A tjetër. Hajde tushi bobit, që që robona me shku edhe ti tu miqt. E, Ë, Ti hamam, a A ki non? A pisu non? A pisu non? E, pu. Hajde. ruje vete. Nis nuk ka dole, mos u gutni. Po, tash udhën e dini, që stiqi jav kalzo udhën. Hajt, stiqi, hajt, hajt me bobën, hajt me bobën. Hajt. Shumë po tutna. Edhe unë. Pasha zutën. A di pse? Se qyre, këta janë doshtën. A pe që ato me bëj kimiki. Po. Që e stiqi. Po, Shumë i doshtën. shumë. Po dashnin, Di ai qysh sheragji. Ai dashnin ta shpreh Po, me dhuna, bëdim po. të kopsha më kau, kështu. Po, Me si te dhun, mua. Po, me dhun, me Që dhun. është i njëjtë. Me dhun. A kështu i mirë, i lezetshëm. Mirë, pe du shumë, pe Edhe du. dorën zemër pasha zutën, që po të tham, nusja na ka qillu, na ka qillu nusja e mirë. E, se ty besët në ditë sodit, po të kallzoj drejt, nuk ka nuse që quhet ty në tetë sabohet me ta maru pitën me mish. Po, A vëllai, pe e mirë, veç ka një herë po sjell. Po sjell se edhe na pak të budallëm. Po, edhe unë A të pe të mend sjell si me ka një thonë, herë. oj nuse, faleminderit shumë që na ke qitë pitën me mish, se Po. ka mujt me na qitë pa mish. Po, Që pa vëlla. mish. Ka mujt mos me na qitë hiç. Hiç, ka E. mujt me thonë, hajde dil një Po. hojna dikun Po, edhe, jashtë. po, a ke po nuset e sotit, Po. edhe plus kjo ka mujt direkt, si ti shorë, ka mujt me thonë, po du pak një filer, një butok, Po. ka mujt, Pak thojt, buzën thojt çto mi pak. ngjit, që Po. ka mujt mi bo këtë farë gjesti. Po, Jo, e mirë, e mirë, Halil, për e modhe mashallah. është, ftyrën si buke ko. Po, a, si Ftyrën me si- punu në furë. Edhe çka u ma e mira që te meno, po merr ke ka po shkojke. Po më pëlqen, edhe mu Ka, po më po pëlqen. shkojke. Diqysh kam qef nusët që i veshin diminjat. Ja, kësaj ne si kisha vesh, dimija. Dimija, diqysh të kallzojnë nusët që i din e, adetet, nusët që merrte me no, që i merr neve në dorë. për katun. Po, a? Më kallzu në Zadrug. Çka thanë? Pa dhe me këshyshin i bo meq me arusha, qysha ne, qysha Hajde, lojme ne. s'na shurdhën, një thuj. Ty be ketë kanë qef mu konë vend tonin. Po. Halil, sa të folët për neve, dije që mirë jena. Mirë i kena punë. Mirë i po. kena punë. Ja, mirë i kena punë. Veç po e tukna që e kesh tu që një bajanak një farë tigri, thamë. Po bre, e thë, Që ati na pitut nëse bajanokat, zakonisht Për që bajanokat ata e u qojnë tuta me mirë, qu. e qojnë mirë, po me këto të problemu me bo. Shna shkofshëm, në dorë ti të shoha Zotit, shkojnë koftë. mirë, i Amo shoha. ja, se i thash stiqit, thash ruma si sytë e bollit, tha mos tanin, ma kalze ke boksin, thash pale. Inshallah, po, se edhe nusja pe don. Po edhe nusja, Edhe po, nusja pe don fort. Nusja u tranu ma A e po, e na Po. do shumë im shumë e re. E Ajo, mbrojke, e mbrojke, e mbrojke nusja. Po, Që kjo vallai. është e mirë kur e Po, dën. A është është, i mshoj ke vllavi vet, ajo ju kthej ke vllavit vet. Po. Tani i mshoj ke nusja ju kthej ke vllavi vet nusës. Këta po rreshin mes veti, Po, po s'ko gojle. Këta të rrehnën e kishin që po u Po dushin. dushin, po E, na çashtu jena o Halil. Po. Na shka e kena dallimin për ty është, ata janë arusha, na jena njerëz. Po, se ja kështu Jena njëjtë njerëz jena. si Ja arusha. njëjtë jena. Na mot me gjetë në rrugë, mot Mot hojnë. hojnë. Po, qashtu është shumë e vërtet. Gjë pajtohna me ty. Që edhe unë e pajtuna, plotësisht. Inshallah. Më mërzita për t'joj. Jo, be s'ki nevoj mu mërzit, po hajt, tash, që kemi bon tash. Qyre, zuj, na do të mu pajtu me faktin që djali u bo burr. A Po, din, Halil. aj do të me shku të mes, do të ashtë minjek dërene, do të bese do të me shku edhe në për të pane. A disa venin e nxanë tushi me shku në të pane me po. Ku t'ja ban mëra bo burra, a u mërzit, zoti qolla për gjenet. A din do të më jam mësu të renit djalit. Duke po mëj, Halil, mu Nesër mas pajtu nesër. Me faktin që djali më ka rritë. Ja, ja, u rrit, u rrit. Tash nesër mas nesër zuj, bëhet bob. Ti bëhesh gjyshe, unë e bona bab gjysh. Inshallah, Mushet kjo shpi këtu plot me nipa e mesa. inshallah do zoti, se na shumë zdum. Po, inshallah, më rezet që kena me bo tash. E s'ki qka. Po tuk të prapet. Edhe në valla Halil po tut në fort. Po, kur të këshysh, qëre, tushi është i butë kështu. A di të na, veç mu nervozu Po, tushi. po, a, i hanë krejt, ja, e di, unë. Po, u nervozu tushi be, po të baj. I hangër drejt që ata. Kejt shpine ko për përzurje gjunë. O, Halil, mo vallohi. Miki pedën. Po, pedën. Edhe Mikesha pedën, edhe nusja vet pedën, edhe ai fashtiqi, Po, ai edhe Halitoni. qaj. A, qaj. Edhe ai pedën. Gjekrat e Bëlli tjerë. Haletin kështu po pedën. Po, po, jam i E, dashtë. e di që nuk e lojnë me nguc fort. Po harrova me thonë mos e nervozoni se mu nervozu këtë qeshmen me ujë opin. U këtë bunorën ja Këtë bunorën ja vështirë. A e pe më i që kishin kushtet ata atje. Po, Pa shpije. Me shpia rasa. shumë e mirë. Me mirë ke. Fasot brana jashtë. Ngjyrë guri. Ka bo përshtypje diçka. Ha, Shembull, arusha me mojt pula. po bre, po... A e vrejtë E vrejta, po Halil edhe Arusha t'hajnë pula. Po dhe vue. A ke po qysh i njikin, po, po, po. Hajnë edhe Arushat, besoj që hajnë pulat. A thua lidhen me jadet. Na, ashta vallai feqes mu ka kujtu mu se A me ka shka pas komi. lidhen Arusha me Arushën, ka ko mirë mu lidhën me me Arushën, Po, me jadet. Me Bob, tu, Bob Tushit. Me Baballak Tushit. Me baballak, Baballak. Bob. Kanë mrita, sigurt. Valla Halil nuk e di, veç mu zemra s'po mrej me një vend, Hajt, dup, hajt, dup mos po qohëm mban. pesh, mos qohëm pesh, se s'ka çka. Shkon djali flen, Shumë po tutëm. me hongër po hajshin, me pi po pishin edhe ata. Që kemi bo tash? Veti ka dorë, veti ka marrë. Nuk më ka vetë. Ju, valla, Me s'ma më ka pas vet vetë ty, asnjëri. be se shabone me me arusha, po nuk më ka vetë. Jo, Halil, unë isha bo. Unë diqysh kam qef me provu sene të reja, që unë jo martu me njeri, po s'po më hec. Pse mos me provu djali me arush? Po dhe, qërë, unë po tham, djali na ka po mu e ty, ka thonë këta u banën cupa, na Po një me, dhe. një me një ditë po, një ditë po rrehum. A din? Ke, E, ka thonë, pse mos mu martu unë me një arush? po dhe me Kur gjo, kur provu. gjo, po. Amo, Hec ma E mirë, ka respektueshme nusja, e respektueshme. Shumë. A Halil, unë për shembull ta kisha kthy kohën edhe një herë, unë ma mirë isha martu me një lopë. Se Po, me ty. po. A ti nuk është që ki fër dallim mes lopës edhe Ja, teje? ja, veç unë Amo- ecim dy kom. Po, Po, e di. a lopa me katër. Amo... Mos ja u bën bre me dorë se ta ka një notin Halil. Po no, Që ta shka s'kam thonë për tushin që u martu me arush. no, Më si këqër. no është. E, ma mirë isha martu me një lopë se që ju martu me ty. Diqysh, e kisha që ma mirë. Po, ja, po, bile kisha fjallën që sa ma kish mirë, këthy. po. Fjallën sa kish këthy. Zëj, Një, bukën a hongër, u kom mirë shtash me himi pinaj qaj, Po, Halil, o Halil, e kom shef do klerika, do qypsa, do sene ja. nërë ka ush. Masi s'është tushe për qelë Mësë se të fjallona të ta kërërika. A din që thujnë, nona e he ka shurën prej gojës. Po. Unë jam as të kështë që Ja, gojës pa, e që. ho për veti. Që ta ka potush edhe ka thonë, ma mirë, me arush. Nga po him propi pim nej qaj, nej kakarek, qypsa edhe tani dolim i morëm që të Halil. drunë që atje ti ngjisëm ka dytë atje nalt. Halil, edhe derën e pa një zot me nish. Po. O Halil, a qetë qajte. Po bra, po qesën. Për një me. Po se djali nuk është me mbo si po qesë. Po. Ajo nëse me mpo ai mot, be po të baj krejt këshilloki këtu morën vesh thojnë baba po qet çaj. Okej, Se unë e qes çaj ti që ti ke kulpa. okej, Që ti ke kirika ti. hajde. Hajde. Po i pasa. O Halil, haj gore, be Halil. Djali nuk është me të mbrojt. Të rehi gojës. O Halil, po haj gore. Me rryp të rehi. O, ai ke po që shpo bojnë haj gore Miki me Mikeshën. Miki me Mikeshën, ata janë arusha. Ju pa thi, tezi për porë. Ju, se më rëzaj. Vallaj nuk të Ma bëj. qetë komën. Pasha zotin. Ma hajt. qetë komën. Që pingët jam, hajt. Ja. A bodolla, a bodolla, a bodolla. Jenë që ti kokarikat. Po së rëgjej o bodollë, se s'bona me Ja, në bodollë, nuk besoj ty, Halil, unë e tut në piteje. Hajde, hajde, Halil. Wow! A, du, pasi. A, mër Halil Zeza. Veqëm që të kum duru ty pasha Rizen e Zotit. Jam lodh. Të shkon tjetra, kuku. Pa i një ditë s'kish nejt, që të vallohi. Shka me bo? Dashnia që shtohesh. Ja. Nuk pekqyreshe as bukuri, as kushte, as kurgjo, për të qarreki dashnia. A ju valla, unë në fillim nuk jum kone dashurune në Halilin. Po të kallëzoj drejt, jum kone dashurune në Gunin, ajo kejt e dim. Aj baba jem, tha ta kum gjithë bre një djale, na taku në aneje, kneje, ma shkurt, po u njoftë me këtë Halilin tem, edhe, diqysh s'më pëlqej. Ja, nuk më pëlqej fort. Diqysh i vesht, ju i vesht për i dalla veshat, i pakret, i shpas kom pi boglav i dalt. Unë jam pas kon atëherë zuj, mos më këqyrni tash. Ja, ja, unë ma herët jam kon zuj, unë nuk kom ditë çka janë dimijat. Ja, s'kom ditë. Shumë po tutna për qatë djallin tem, e kum po në ndër. E kum po në ndër, valloj, e kum po në ndër. Tu hongër pasul. Edhe e di sa herë tushit han pasul, e di që diçka e keqe ko me ndodh. Hajër more zot isholla. Isholla s'më kanë hongër që ata tigrat atje. Zuj! Oj, Zuj! Kush ke? Zuja. Që Zuja, Lup, Po me kanë kërkush folshe. veçune. Me kanë folshe, o Me budall. vetën tem. Me vetën tonë flet Po. me zonë kështu. a? Po, me vetë vetën unë e A fule. peshe që nuk e pas na ditë që të sekret jetësur. Halil, është shumë e rëndësishme. Është shumë mirë të dalësh her pas here para pasqyre edhe me fol atë me vetën tonë, jo mu tranu, me fol, mi jop, mi, me udhëzu, mi kallëzu, a din që kjo është mirë, që kjo është keq, që to bane, që to mos e ban, që të banja, që të mos ja ban. Po është mirë me fol me Valla vetën. budalli, valla budalli. Unë e shoqet në ngushtë e kam vetën. Valla budalli. A din pse? He, bre. Se s'kam shoqe tjera. Bravo, Shata. bravo, S'kam Zuj. shoqe tjera, e kam tani vetën. Ju vëlloj thash ku u ardhë në kush me nejt, ashtu se ka ardhë djali, se u bo kogja shumë që jo vdek. Jo, Halil, që ta tre drutën i palova, që Po atë ti që pse ato pi i paljo palova. këtu unë e boj, qaj në ka dytë atje ti palej këtë drut. Po mi kop ma letë ti. Po e kop një ka një zoj, pse mu lodh dy here? Ti Zoj, pse mu e një që një herë për, tu i për palu 3-4 drun. Tu i palu drun, se atë më rënë mend diçka. Shka? Me i do tushin. Me do tushin pinuse sa. Jo budallic. Me i do tushin, me qitë në shpit vet. Ja, Halil, valla, ja, s'unë jetoj pa Ngo- djallën ngo, e Halil, jo, më së Po mos më ma ngam, që deja, deja thuj nuk kanë gjithë. E, edhe po të kallxoj si të dojmë tushin, ko me punu, ko me gjallu se kështu demel, që rapi shemuti, që një javë ditë të shku të mist, nuk i bjen men as baba, as nona, as babgjyshi, as katra, nëse ata janë dek mo, po nuk i bin men, Po thu më do, Halil, a. mi do djallin, e dojna, a peshe bre. që po munet edhe pa neve. Po, bre, e dojna. E, ku me nu mi qu të ahri, ku e keni pas ahrin. Hajde Jo. këqyrëm ahrin. Jo, Hec, bre, hec, Halil. këqyrëm ahrin, hajde shkojmë Hajde, këqyrëm ahrin. këqyrëm për ja, Halil, valla, që aty djallin unë e së ne lan. Ngëm. Ja, Halil, ja. Hajde me bosin, U, pa hajde. kesh karzu, Ka dal. jo. Qyre, këtu mundet shembull tushi me jetu si posh. Edhe plus e kena ngat, që shpia jonë, shpia e tushit. Valla, Halil, jo. Po, po, Ja, ja, për që tu jo, Halil, Mos nuk më pajtona. kujtet zoj se Jo, tu. Halil, edhe jo, pik, për tham. Ngëm. Ku me flej djali këtu, a peshe as kuli me kry, as kur gjo. Po nuk do shumë renovim kjo. Që tu një derë të lastrës e qesëm. Që? Që tu një derë. Tap me lostra. Nalt jam lej me lamparia. Unë jam lej vetë, a dhe so shpine ku më ndrequne, me lamparia. Me dyrt hekrit, a di çfarë kovoci jam konë unë në kuh tem. Valla, Halil nuk e di zemra, s'po ma lejon djallin me pru qëto. Me thonë holl, ki tani këqyre zoja ku e qitë djallin. Oj zuj. Halil, a din, unë e kam një ide ma Valla, oj zuj, unë nuk po muj me flajt me arusha, burr. Marova. Po, ani e kam një ide ma të mirë. E dojna që shpin tën, koti por ju, një koti dyti aty. Një moto. Na jena tu shku tu plok, Halil, nuk mujna me hyp nalt. Aty ne pja bojna do shkollë pi, jo është... Jo, zuj, se nalt i kam dru. Dy vo, pro Halil, çka më të thonën e ma shumë? Nalt janë dru të dimnit. Nalt nuk ban. Qitu, une e marrë një derë kësi të lamarinës të lostrës, Ta pe qes mirë, nalt e veshi me lampari, që aty e lojnë prezure dhe shtu i dritore. Që të zuj veç ka mujna mi krahu pak mi e do therra, do gur, që, që të jav doj vetin. A pishe që të? Që të jav baj veti sa hura. E, që të e kanë salonin, flejnë knaqen, na këqyri neve për prezure, na e këqyrëm ata për prezure. Valla, Halil, që... Qyre që kjo nuk dënë shumë investim. Jo, jo, s'dënë. Me pak pore kjo kryhet. Po si ki asë që atu për nejse. A ne, kry pa pore. Halil, sa po fillova të pajtuam për ju. Nga mbrezoj. Ju se shumë e vogël. Po i zuj, po nuk ju vynë aty nëse ata fëmi s'kan. Ju Tushin Halil, ama kuft i zotin arumshët gëm. kur po vinë. Në kuft i zotit tushi e qëtë dy kat. Po, Në Po. kuft, halo ma i zotit e qëtë tre kat. po. A pe din. Po. E se, po të kallzoj drejt, diçka fort jam pizot në djallë. Muti që një ovë dit, as me na thirë në telefon. O, Halil, E thira unë në telefon. shka tha? Për që ta e mora që të vend? Ata qili? Po. Shka tha? Ta jam në zonë të lu. Shka të lu? Ta që i të thonë e birë, tha po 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 luj. Po, po, a? Unike masha shkllap të e puth tushin faqe. E thash, ju, tushi babit, ti për një luj mi harru babën ju. E ma mirë e qesin shpit vetë. Qështu në e fjolla por dha tushit, shpia tushit. O, Halil, unë deri sot kom menu që djallin ma ka gjetë diçka për që ata s'po më thirë. Jo me qëfar, jo me qëfar. Mos ta gjonë sena tha U, majmuni keq edhe majmun. O, veç a vjen në shpi. Biri O, budallicës, ka me rri me kobull ka me rri, me gajtan ka me rri. I biri Majmuni budallicës. keq. I biri budollës. E që është e zë? Një budoll edhe një budallic e bën një budoll. Fiks. Ose budallic tjetër. Që ashtu është. Shtohet fora budollëve. Halil po, po Kur ti- pajtuna. Kur ti vinë misht, a pidojmë tushin. Pedojna. Për hajr kuf. Pedojna Halil se ja mo nuk po jetën. Ja, ja. Edhe e kum po Halil mrena qëso jove se jena kon vet, më ke dosht shumë, nuk më ke Normal, rri. normal se kështë më pengaj ke tushi. Po. Ai po Ke ban tushi. qerre tani. Thoj ti na pe hone. Po normal. Normal që tani po do të me të rejt Ai ty. pi ban qerre tani jo valla nona. Jo valla nona jo. Unë nuk pe di. Po. Tani po do të me të rej. Ai po shkruan me gunin, jo ka shkruan nona me gunin. Unë e ku di me shkru, unë s'di shkrim me lexim. Dhe na shkrim as lexim ti e ngelc. A me thirr, po. Jes, mirë, Me zoj. thirr nuk muj me thonë se thirr, di me thirr aty. Po dhe me thirr den e di, Po. e di, e di. Amo, mi shkru jo, kur si kum shkru, se s'di mi shkru. Me thirr, po, kom fol Vëllai, ka një knaqen, sahat. kjo shtëpia tushit këtu nxehet sa ora se e vacër. Valla, sa Halil, edhe me po, guro, po. me Po, guro. o Halil, a e bojna kështu? He. A e bojna me asi nxemje për funi? Jo, zuj, se ashtu nuk na e qetni, oj, zuj. Se? Po çfarë more, po ja vështini kaftar sa ato që e kena aty që është A i është shty. shtrejt, Halila. Në shtrejt, Uop, uop. Ka dalë se pithe kryt. Kesh të urëdzu. Ta pështova jetën, a pishe ma ki bërë gjni. Po, valla, Halil, kisha ro me tru të vogël, isha sa katu. Që të për shembull tushi mundet me bo boshe. Që? Që ka uqin veç e pas kanë. Po, Veç veç- ka ja qes një sinqer për Po, mi. edhe një qebe. Edhe i qebe flejnë knaqen. Që të bani boshe të vacër. Po, valla. Ja, po, Halil, po, po më pëlqen. S'po të pëlqen Ide e mirë, ideja. po më doket mirë, djali vjen qëto, sa ma larg qash ma shumë dashnia rritet. A po dën koqa. Jo, valla, Halil s'po du. Me si haket se jam të i morë për me maru një qaj. Për me? Po. Halil, çka thonë kur t'hanë koqa? Se di. Se dëna. Jo. Se? Jo, s'po fuli se morre, Halil. Qa thënë në lajje? Morre, pa lidhje është. Po, zotë, qa thënë O, hajde, është pa lidhje. Kur të hanë bleta, shka të bëhet? Kruhet. E, për masë. Ma unë e kosa. Jo, bre. Po që të thujnë. Kuku që ka kesh të i bo veti. Që që është hongëra shumë. O, Halil, qyre more deti, ku ka tu bo poshtë. Deti ju, po liqeni, ato qyre, a pse e shojnë edhe liqenin tushi. Me pomje nga deti. Halil, po, unë e baj këto. Pastrimin. Jo, far pastrimi më në pja Hajde mjeshtër, hajde mjeshtër, shka do mi bo Unë du me bo, qysh i thojnë bashkë, dhe në kësi njerëz që marojnë shpia, me asi kapuqa, me fletore, me asi letrat në dhoja, vizore me këtu. Vizore do mu bo, a? Jo! E qa? A dhe më Halil që e bojnë plonin e shpis? A, po, ti do mu bo... punëtori po ti do mu bo arkator. Po, arkator! Po, arkator do mu bo, kam ja bo une këto... Plonin e shpis, Plonin e shpis, po. Unë kam ja vizatun me një flet. Unë qka punëtor grahi? Po, ti veç më një marrë, be ma vizoren, ma jep vizoren, be ma lopsin, ma jep lopsin. Kush i qetë këta gurt një për mi një tani? Gurt i qetë tani te. One, po dhe one. Te Halit se femna nuk ban me çu ran. 50, 50, po s'ban me çu ran. Ja, s'ban, s'ban me çu ran. Nuk ban. Po do me thonë Halil, unë e sot ja nisi punës e këqyre edhe ja qes me një fleture. Po, po, nësja me një here, bane plonin të arkator. Po, në fakt fletore s'kam punë qatë kutinë e napolitonkës. Kam u mërzit, kam u pikëllu edhe unë e pak. Valla Po Halil. Po tham që kam u mërzit. Mu s'ma merr menja hiç. Tek shtyro. Ky është thi. A shkojmë hombo. Është djali jem veç është thi. Ja thi, thi. Ja thi është. E di unë. Thi është. A shkojmë? Nuk kam u mërzit, shkojmë Halil. Edhe bane qatë. Shka më ke bo për buk? Ha? Po ja, kum qitë një laknur. Faleminderit. Një laknur e kum qitë betu dal. Që sa mirë Halil kur po jena vetë. A pishe? Shumë mirë. Shumë po më dan, po më ndihmon. Mos më rrëza. A, mund të ti e ti e din, për të mirë. E, 40 vjetë, pi baj me ty që për nëj. Vesh nëse ecëm bashkë, se për ndryshe që të kam e te shpia tushi. 40 vjetë pi baj me ty, o, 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 budall. Ku mos më t'i ditu në menimet e tua. Ja, e kem mësu budalloki. Po, po. Na të lese në shpi tushit është, ndosh mi jeki je kaj. Që cevat e kanalizimit ku mujna, se tushi dhin hëllë. Ta ma në zanë që sajde që cevë mujna me shti për tushin. Po Arusha? Arusha del në male, Arushës Janina sojna. Halil, që të pjesën që këni ju, mi alon atina. Ja, ja, po, pjesa a burë tina. Po ja, Halil, boshja jem, ku po met boshja jem? Boshën na e qesëm në atë pjesën lindore. Ja, perëndimore, po. Okej. Pse be Halil pe ban qështu nëpër tokë? Po e Allah, e si zë që me bo. Kesh të vërë Ka dalë për za me kryen bo. Kiki, kiki, kiki. He, bre. A të ronë men mëre më që ki bo benon dikona. Po, më ronë men normal, se mos më ronë nuk isha ardhë. Qysh je tushi bobit? A je mirë tushi bobit? Ma hangsh mbëth tushi bobit. Tushi none, se më ka marrë malli, për ty më ka marrë malli. Më ka do si me jetu në gurbet, shyqyr zotit që s'po jetesh në gurbet, se gurbeti shumë i keq. Mua si të ronë, është të rësë bëtë. Valla tush mirë, ju më knaq me bobën, ama veç ti di që shumë mungojshe. Mu heq. Jam knaq, bob. Polla, polla për ty s'ma ka një heq. A një të që i kajt. Kum kajt tushi bobit se m'erdhi nati. Për shka? Për mes në harrove mër mut. Po, valla. A harrohet boba për një grue? Nuk harrohet, a harrohet nona për një gru? Nuk harrohet! Nuk harrohet, veç po harrohet, bob. Po, po jo, po do, nga veç, prit veç një sekund, nuk harrohet. Kush të ka bo nonë ty deri sot? Nona e mashës. U, fora e flliqt. Gjyshje. Ma mirë të kisha lind një guri se që të kom lind ty, mër, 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 mër. Mi pas bo ma mirë, kose mi bo këtë farë muti këtë. E, ngo. Qa muti ki? Gratë i ndrren, qysh e ndrove çikën e gunis. Po, U martove me moshën. A e po të çikën e gunis një herë? Që? Ku a çika e gunisët? Mos e përmeni besë, ato a du hala unë. Qysh e dënë, çfarë zemre kiti, të autobusit a? E jo, trenit. Trenit, për 200 vetë ka vend. Po. Liu pa e thiv. Go bob. Nga mutin s'po të ngaj, as në tonë s'po të ngaj. As nona s'ko me të ngu. Qe? Qe, unë im shiri vesht, me njëherë. Ngoni drue këtë vërda. Drue, që ja ka njësa, përse ka morë buhtën Po, e atyne të fol me drue. Me drue. Ju s'po bëni. Ka dalë se ka ndodhë diçka. Majmun i keq, majmun. Ka ndodhë diçka. Që ka ndodhë, bre? Po të shape, që po të intereson. Jo, hiç Po më intereson, hiç po më intereson. Qe? Hiç po më çka ka ndodhur? Kjo është shku burg. Burg? Po. Pse? Je dol me tiger, je shëtit në për shëtitore, na i ka. Jo, jam rrej me tiger. Rran kuft. Ma ka një zemra, ondra më ka dol. E kum po, se kum marru me të kallzu, e kum po tushin të ongër pasul. Oj, zuj. Që të me ha pasuli që u rrej ky me tiger? Sa herë të hanë tushi pasuli ndodh diçka e keqe. E, budalla, budalla. Mu pas hongër ky me tiger. Po, jo, go. Ky si shko, hecet. Po, po, jo më rrej me tiger e kom thy dorën. Kujna ke thy dorën? Qëllën dorë ke thy? Jo temën. Qëllën dorë Po, ke jo thy? temën. Tigër, bajanak, ja kom Ja thy ke thy dorën. dorën, ha? Po. E pse u rretë bir? Ja nis diçka me fol për ty, e. Keq. Po. Edhe unë po nervoz. Rran kuft. Rren, s'po besoj e di që për ty veç, veç nëse të ka prek naj sen te nusja. Ajo, ajo, te baba më prek, jo në Po rran kuft vallahi. Po, çova tash, a di po kot, bo, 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 të kujna ti fol ti? Po të homin, pse? Ah, tani, ku të bëna nervoz? Po rren, sigurt pas ka fol për baballokin e nusës. Zhgonë rra. Po, po, ja, ja, lo- thash, a di që babën e kam unë të fol? Ja nisi që sto, ah, thash, tani, ti di ku të bëna nervoz unë? Po, man po, buat, kur gjë, Po, hiç as ba. Dona, bime, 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 mos po të marrë baballoki, më më kap. Kesh ka mes. Po rran vallahi. O, për baballak të këtij sigurt ka fol, po pi vjen tash morri me thonë që kishe ka fol për ty e u... Hajde tash vjen baballoki, atë të zënë vetë. E pse bre bir, po bëhesh mua të po rran. Ani dhe vjen të zënë vetë. Shumë Që tash rren. në hije thirri baballokin tam. Prit. Hajde. There, Halil, there, bash, there, there. Ma e qenë. Tash kallzon baba. Po tash kallzon baba, ti, ti, ti e qenë. Qeni biri qenit. Mër, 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 mër. O, kuku për mu që të kom bo ty. Kuku për mu që të kom bo ty. Ani u pata gëzu. U qova ketve petla, tu ju jop që linde ti. Po, po valla. Mi kjeru do? Ti je kon i vogël, ti s'ke mujt me hongër. Allo! Po ato prishin decët. Allo! Shu se po fol. Që shini a jeni mirë? A jeni gjalla, a jeni shnosha? Po, e, a po më kallëzoni bre, pas ka bon fjallë tushi me i baxhanak dvetin. Allah, ila, po më kallëzë veç pse o burë, se s'po du me ditë për çka. Qysh mi ka ra, kush i ka ra tushit? A, i pas ka ra tushit. E për çka? Pse që ka kru shpinën tushi atina? Mm. Ja vesh, ja, ja, nuk jena kurgjo kundër. Ja, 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 hiç. Mirë ja ka bo reja, i bohet mësim. Ani mos bërtet s'ki nevoj që më noli. E varushe. E, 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 e. Qa tha? Tushi, pas ka qenë heroikisht. Bravo Tushi Bobit. Pse? Aaaa. Që të më pëlqeve Tushi Se Bobit? shka pas ka bo? Kallzova. Ti s'besoj që? Ja, ja, po ti më kallzove, po më kallzove pak më ndrysh. Ja, ja, po. Pak ja, po më kallzove ja 100% më ndrysh. Ja, ja. O, Halela, po më kallzon ma shpejt se A di deka. s'ka Sa qena rre? Po, po, Ani, ishi. qa peshe të kallzova? Jo, jeni rre, po të kishe rre. Ka, marë. Jo, Po, po të kishe rre, të kishe zdopit. A di pse? Pse? Çfarë për babë të mundit as për kurgjo hiç. A të thash bëne për baballak, sigurt. I pas ka thonë tigri kruma shpinën. Këtina. Po. Ky i ka thonë, o nuk po moj se jam lodh. E pas kam pas shti arushat me livru. E edhe kujde me A ka unë kur tham hajde me m'nimu me livru s'po vjen. Nga nga tash muhabetin të deri në fund. Edhe tigri thot, nuk ta përsëriti mo që kruma shpinën. Edhe këtë quhet, si ka thonë jo, Po. ja ka nis mi kru, nuk e ka pëlqy tigrit. Edhe Edhe quhet tigri i bje veç i shuplok. Lap edhe thot e kena baballokin këtë se të kisha hongër, të kisha përbi krejt. Për qita. Tha edhe e pruna, tha, deri që të pas ka pas pru baballoki se ka katu që e ha tigri. Muti keq. O, veç t'kam djale, s'kam ku të qaj. Tushi bobit, Ha, po. apo do me bobenon, apo do me nuse. Me nuse, marë. Me nuse. Shumë ke pyetje pa lidhje. Po dohum, tushi bobit. Shumë vëna. Po dohum, të shpeton unë. Ihu, o, zot! Po e kom prit qëto, bre. Ty be e ke prit qito? Yes, yes, yes. Veç me gru në shpi. Super! Kime na ly po mut. Kan! Qyre pile bobën plak, nonën plak, pile Që deka? Qa bone? Kush bëhet non kur deki one? Nona mashës. Ti ki me ro, ti ki me ro e mu ki më ma bo kancerin e unë foj yt kam e dek. Amin, ja, rabi, inshallah. E qa po ta merr menja ty tash që po dohëm na dolëm na prej shtëpie të rënë shtëpi, a? Jo, më në Hajde të kallzoj ku kemi Unë ne. s'rri me juve që të kohë. Ani, ani, hajde, çu, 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 Që shpi harreje? çu të kallzoj. Këtë shpi mu ma kanë lënë vllaznia me o ti qenë. E, Do të s'ka, mija? s'ka të uahre. Do të mija? Do të mija? Po, E, me çfarë E dojsh vetë tu, bërllok asë po jo. po. E, le, le, zoj, mos i, mos i bën. Zoj, mos i bën. A po vini? Hes ti përpara. Jo, s'di unë ti du. Hes, për të dru. E, s'kallzova ku e kam tokën. hec për para. Qeni biri qenit. A pishe, a pishe zoj. Halil, nuk e kom besu pasha zotin djali që në latë që Jo. shtë që këzohet kër t'i thojna për mu da. Sot nuk ka e vlat. S'ka. S'ka e vlat që u gëzu qeni. U gëzu muti që po dohet. Po nërë zoj. Pasha Halil në fund të fundit, veç na dhe. Vesh në dë. Baba nona na kanë lënë. Po qysh, e që po do me thonë dhe me jetim, a? Po. 70 vjet jetim. E s'bër por zëtë se djale kiti ato. Halil, Ec, pse e prishtë që një javë ditë s'më kero shumë plak se e raj mut! A ti mët! A, muti, kec! Hec kom! Kuku, se si... Zë, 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 le, le, le këtë mut! Le këtë mut! Le këtë mut! Le Si erdhe ti me njerë më shoj baba! Që boba? Tu shi Majmuni bobi? keq. A po të pëlqet ruelli? Wow, super. A o mirë? Po si zo mirë. A pishe bre? A pishe bre që që ka hi? O është i arushov tash. Tu shi bobit? Ha bo. Unë me nën tone e kem për të dyrë me ja qitë piken. Po. Ha? Kena me ta Unë ndrec. kam me ta bë pllonin. Ngëm tash mut. Zë pik. Me ta ndrec, kena me ta ndrec. Nona juet është arkatore. Po. Çka ose nona? Me ta bë Arkatore ta pllonin. ban planin. Arkatore se ban plan në bob. E çka ban? Arkitekte ban plan. Ti për Ne s'kam mësu që është me fol ty. Ti për e kallza. Kur ke po që ja kthejnë nonës fjalën? Kur? Po lema kë po na kthe shpinën kë var muti. A din se nonës as öf nuk ban mja bo. Off non. Që po kë mutu? Kë mut bro? Haram. Në mut. Kena me ta ndrec shpinë, Qa qa kur në rregull. na ta ndrecim shpinë edhe boj çoklat, boj bëdhën merre në uzën Po. tone edhe hupni. Po. Yes, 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 a? Hajde se lyp nonte. O, të- ky tash. Lyp nonte. Hajde zoj, shkrim të marrë materialin, ngëm. Kë- Le bre, le. Me të Shkrim të marrë materialin se tash ky mut shkon e merr nusën, sigur. Hajde. Hajde, boj bëthën. Po nisra. Reba ti dros kjepen atë. Reqa ti se... Kë- Zoj, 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 mos janë nxjerrë, janë mos e Jo pjetë. balin, që të ma pruni shpirtin, Na ja je- me dek kë janë. Non. Pe shkel bobën ka shkoj shpapir. Nuk më i me duru. Ja, le, ngëm, zoj, pasha, zoj, oj, zoj, mo bre mos i bjer, mo bre se këj shilloki për të këshyrin. Po le se na jetojmë. Qa po këshyr? Le se na jetojmë të lumtur edhe pak këtë mot, het shkojmë me marrë materialin. Edhe hajt, le, mos tani në ty. Hajt burr. Shkoj ta marr gruan tem edhe vi në shtëpi tem. Babë e non.